Generali i lartë amerikan Mark Milley është shprehur se është ende e paqartë se si mund të reagonte Rusia ndaj pengesave të fundit në fushën e betejës në Ukrainë. Milley bëri thirrje për vigjilencë midis trupave amerikane. Sipas prestigjioses Reuters, ai ka vizituar sot një bazë në Poloni që ndihmon në përpjekjet e Ukrainës për luftë. Lufta nuk po shkon shumë mirë për Rusin tani, pra është detyrë të gjithëve ne që të mbajmë gjendje të lartë gatishmërie, vigjilencë, u tha gazetarëve në Varshavë generali i ushtrisë amerikane Mark Milley. Reuters ju kërkua të mos publikonte emrin e bazës apo të përshkruante vendodhjen e saj. Milley tha se ai nuk po sugjeronte se trupat amerikane në Evropë ishin në ndonjë kërcënim në rritje, por tha se ata duhet të qëndrojnë në gatishmëri. Në drejtimin e luftës ju thjesht nuk e dini me një shkallë të lartë sigurie se çfarë do të ndodhë më pas, tha kryetari i shefave të përbashkët të shtabit, generali kryesor i ushtrisë amerikane Mark Milley. Armatimet dhe pajisjet e tjera të fjalës së fundit që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të tjera kanë dërguar në territoritë e luftës në Ukrainë kanë bërë që prej javësh sulmi rus të zmbrapset dhe disa prej territoreve të pushtuara të merren në zotrim. Mirpo, këtu perëndimi i friksohet një kundërpërgjigje nga Rusia, pasi as shërbimet e inteligjencës nuk kanë mundur të zbulojnë qartë se cila do të jetë përgjigja e radhës së Moskës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.